Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Halim Kosova, është takuar me një grup të rinj të Forumit Rinor të Njësisë Bashkiake nr. 5, ku theksoi se të gjithë së bashku do të bëjnë të mundur që qytetarëve t'u kthehet shpresa e t'i heqin mendimet dhe idetë që kishin dhe kanë akoma në kokë për t'u larguar nga Shqipëria. Së bashku do të kthejmë shpresën, jo vetëm për Tiranën, por për gjithë Shqipërinë. Për këtë qëllim jam shumë i vendosur me qetësi, pa shumë fjalë, t'i bëjmë realitet këto premtime shumë shpejt, tha Kosova. Sinqerisht nuk e kisha menduar parë. Por si po shkonin situatat, i thjerë edhe unë ndërgjegjes time, si ju dhe shumë e shumë të tjerë që të gjithë duhet bëjmë nga diçka për qytetin tonë, për vendin tonë, për Shqipërinë tonë. Kam pas një lloj profesioni që jam kujdes për një shtatzënsi të shëndetshme. Pse mos e zgjeroj dhe çik frontin? Pse vetëm shtatzënsi të shëndetshme dhe jo qytet të shëndetshëm? Gjithë bashkë do japim dorën që duhet për qytetin Shqipërisë. Pambasi, a ke vesh para ora kuqe, rrozë, dua çfarë tjetër? Kandidati demokrat Halim Kosova e ka cilësuar të papranueshëm situatën me cilën po përballet sot të rinjt, të cilën të vetmen shpresë e shohin tek largimi jashtë vendit. Nga profesioni jam ginekolog dhe kam përshëndet adin një të shumë e shumë e shumë fëmijëve. Kam prit me emocione me gjithë personin e mrekullueshëm që më ka rrethu gjithmonë se si ju e mira mira të tjerë keni qenë me dënes dhe është i vetmi moment në jetë ku njeriu prindi mjeku gjithë bashkëtemi sa mirë qau, sa fort qau. Qau shëndecëm, po pse nuk qau? Këto e kam prit me shumë gëzim, po kur nuk mund të apres që në bazë se ju të meni rrugë në jetës të qani prapë. Kjo është e papa nushme për ne, për Partinë Demokratike, për Popullin Shqiptar dhe për gjithë bashkët.